من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تسالون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله

të cilën e ka transmetuar e ka transmetuar Abu Hurairah radhiyallahu anhu gjithashtu Abdullah ibn Mesudi gjithashtu Enesi radhiyallahu anhum gjithëmijan shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe hadithi gjendet në Sahih e Buhariut edhe Muslimit gjithashtu gjendet edhe në koleksionet në koleksionet at e tjera të hadithit siç është Tirmidhiu apo e, e Sahih ibn Sahih ibn Hibbanit gjendet gjithashtu në në e musnedit e Abu Awanas, në gjithë në, në e imam Ahmedit, në musan, e ibn e ibn e ibn e shejbas, edhe, në, në të tjerë të hadithet. Hadithi është, ka, ka, që, e, tregojmë transmetimin e Abdullah ibn e Mesudit, Abdullah ibn e Mesudit, radiallahu, e, radiallahu anhu, ka thënë se këtë hadith që është në të, të imam Tirmidhiu, gjithashtu dhe të imam muslimi, رضي الله رضي الله عنهم قصا صلى الله عليه واله وسلم اني لاعرف اخر اهل النار خروجا من النار رجل يخرج منها زحفا فيقال له انطلق فادخل الجنه قال فيذهب فيدخل الجنه فيجد الناس قد اخذوا المنازل فيقال له اتذكر الزمان الذي كنت فيه فيقول نعم فيقال له تمن فيتمنى فيقال له لك الذي تمنيت وعشره وعشره امثال الدنيا قال فيقول اتسخر بي وانت الملك قال فلقد رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه الحديث يا شقطيمي تي تصبيغامي صلى الله عليه وسلم تصديت شنتان تصمتون عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تصبيغامي الرسول صلى الله عليه وسلم قال كبتيمي ان نه نيريون ا فندت التي ان نيريون ا فندت i cili do të dalë nga zjarri. Njeriu në fundit që do të dalë nga zjarri, kupton dhe do të futet në xhennet. Një njeri i thotë i cili dal nga zjarri duke duke ecur zvarr, thotë, duke ecur zvarr. Dhe i thuat ati, shko edhe futu në gjennet. Thot, shkonaj në gjennet, thot, edhe i shen njerëzit se e kan, i kanë kan, kan marë vendet, thot, i kanë marë vendë qëndrimet e tyre në gjennet. Thot edhe atë i thuhet atij, thot Allahu ose me lasë ti thon, at kujtohet koha kur ke qen në atë, thot koha thot në dunjas kur ke qen në dunjas. Thot thot po, thot fa yuqalu tamanna, pas ai thot i, i thuhet atij shpreso ose pakish shpreso për për diçka që, që do të ndodhë ose ose shpreh shpreh dëshirën. Thot thot i thot ai pasaj thot shpreson edhe i bën e bën dëshirën e tij thot e bën e e, e bën dëshirën e tij thot ai tho i thuhet atij thot do ta marrësh atë të cilën e ke dëshiruar e ke e shprehën në dëshirë thot edhe do të jepë ty 10 herë vlera e dunjas 10 herë vlera e dunjas thot kur i thuhet kështu atij thot ai do të i thot Allahut atas kharubi wa anta al malik thot apo bën apo bën shaka me mua duke qenë se ti je Zoti edhe edhe sundimtari thot edhe thot atëherë thot e kam pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam thot as ta thot duke qeshur duke qeshur derisa i u do kan dog thot ka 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 qeshur as shumë sa ju kan ju kan dog uh, dog dhumballët e ti sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka hadith ka dhe fjalë të tjera për shkak që qartë në musnedin e Bi Awanes është edhe uh, është edhe pak më më, më gjërsisht thot kur i kanë thon thot njeriu që i dalin në fund thot ai thot shkon xhanat thot ai thot na thot thot ya ja rabbi qad akhadha an-nas al-manazil thot o, o allah thot njerëzit i kanë marr o zoti im thot njerëzit i kanë marr pozitë thot është mbush xhaneti mendon ai se xhaneti është mbush atë i thot at kujtohet koha që ka qenë në dunjë thot, thot atë thot shprehet dëshirën tënde thot thot ya ja rabbi tanafasa ahlu ad-dunya fi dunyahum wa fiha fa ana as'aluka mithlaha thot o allah o zoti im thot njerzit njerzit sa ishin në dunjë uh, i bënin konkurrencë njëri tjetrit për dunjë thot dhe uh, thot, dhe i, i bënën konkurrencë të madhe dhe e, e ngushtonin i tjetrin për punën e dunjas. Prandaj thot on kër kërkoj nga ti të, të me japësh sa ka qenë dunjaja thot kërkoj nga ti të më japësh sa ka qen vlera e dunjas. Thot thot laka mithlaha wa asharatu adhaf dhalik. Thot ather thot i thuat ati thot e ke thot dunjan thot edhe 10 herë sa sa ka qen vlera e dunjas. Edhe kë thot fa huwa adna ahli aljannati manzila thot ky është njeriu që ka pozitën më të ulët në xhennet ky është njeriu që ka pozitën më të ulët më të ulët në xhennet. Ky është transmetimi, transmetimi që mi ka ardhur nga Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu anhu. E ky hadith, do të thotë ky është transmetimi nga Abdullah ibn Mesudi që është në në Tirmidhi edhe në Muslim, thotë pastaj në Tirmidhi, në Musnad edhe te Ibn Hibban. Mirpo transmetimi i plotë edhe më i gjatë për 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 këtë hadith është transmetimi që na ka transmetuar Abu Huraira radhiyallahu anhu e buhurera radiallahu anë, transmitu si maj madhi hadithëve të pegamirit sallallahu aleyhi wa aleyhi wa sallam. Kuitot, priyuvah, i kujtojt, dikujt për juve, nëse i kujtojt, Uh, sa so i ka transmitu e vorera rrëdi Allah për pika mirët sallallahu alai usam pat, duke qena i transmitu si maj madhi hadithë i kujtojt në i kujna po, prafër sa po, që ata transmiti, që kanë thonë për e vorera rrëdi Allah në thusë se e vorera është transmitu si maj madhi hadithë për pika mirët sallallahu alai është e buhorera, i ka transmitu, e, i ka transmitu ma shumë se 5.000 hadithë për pe i pegamirit sallallahu aleyhi wa aleyhi wa Edhe shokët e pegamirit sallallahu aleyhi wa sallam, në transmitimin e hadithëve nga pegamirit sallallahu aleyhi wa sallam, janë shkallë shkallë. Shkalla më e madhe, më e lartë e shokëve të pejgamberit sa sallallahu alajhi wasallam që kanë transmetuar hadithe pe për pejgamberin sa sallallahu alajhi wasallam, shkalla e shokëve të pejgamberit sa sallallahu alajhi wasallam që i kanë transmetuar më shumë se 1000 hadithe pe për pe pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Ata janë vetëm شطعت في شعب في صلى الله عليه وسلم يعني أتات تصلت تصلت يمكن ترجمتو ما شفم سنيم حديثا عند بجامعه صلى الله عليه وآله وسلم شقيقه أبو العراقي حافظ العراقي مني مني بوزيقا والمكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس والبحر والبحر كالخدرية wa Anas wal Bahr kal Khudri wa Jabir wa zawjatu an-Nabi. Ka thon ata te cilat jan shumë të në transmetimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot ja është Ebu Hurera. Pasti thot Ibn Umeri. Thot më sporë Ebu Hurera. Pastaj thot është Abdullah ibn Umeri, Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhuma, anhum. Pastaj thot Uh, wa ana sunul bahru kal khudri fat pastaj that esh enesi enesi edhe uh, ebu al khudri fat edhe ka dole ka dole sta mas tani that esh wal bahru that edhe deti det i ka thon ibn abbasit radhiyallahu anhu si ne diturin e ti sikur deti that wa jabirun wa zawjatu nabi that edhe jabiri Xhabiri Xhabiri ibn Abdullah bi shoqet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot edhe gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është Aisha radhiyallahu anha thot gjasht burra edhe një grua thon gjasht burra edhe një grua transmetuesit me tmej te hadithit prej shoqut e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam thot Abu Huraira Abu Huraira Abdullah ibn Umar thon Abu Sa'id al-Khudri Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Abu Sa'id al-Khudri Abdullah ibn Abbas Anas ibn Malik, Anas ibn Malik, Jabir, Jabir ibn Abdullah, edhe Aisha, nana e nana e besimtarve radhiyallahu anhum jamian. Këta thot janë shtatë pishokut pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kanë Transmetu hadithe, ka për shokët për gamës, asëm që kanë transmetu ma pak hadithe, dhe thët nën nimi hadithe, ka për e tyre që kanë transmetu e dhe hadithe, ka për e që kanë transmetu dherën dhjetë hadithe, nizet hadithe, ka për e tyre që kanë 2-3 hadithe, E ka për shokët pejgamberi sa kam që kanë transmetuar vetëm një hadith. Vetëm një hadith. Vetëm një hadith. Për shembull, një pej rasteve që dihet një pej shokët pejgamberi sa kam që kanë transmetuar vetëm një hadith, është një hadith i njohur. Kush kujt na dikosh, me ti? Haj. Hm? E kujtohet na kujna. Është një hadith në 40 hadithat e Imam Nawawit. Ha? Ja, o merr tamam puna, o merr radiallahu anhu ka transmetuar shumë. Ha. Është një hadith jashtë, o merr radiallahu anhu. Ha? ]ani? son kujtohet mirë po ai që ka ardhur në hadith është kush Allah në për atës më kujtot, mirë po, është hadithi, hadithi, që pja më ka të zënë hadithi në është e kujtot, kështë të asë të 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 të. Ka dhëmë përgjama sasëm, e dinun nësiha. Feja është këshil, feja është nësiha. Kështë të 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 Tamim ad-Dari, Tamim, Tamim ad-Dari, shoku i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Tamim ad-Dari që ka qenë prej prej për krishterin, për arab dhe krishter të shomit, të siris, të moshme, siris, jordanit, palesin, ha? Hadithën e dhe e ka transmitu për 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 ka për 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 Edhe at hadith ka e ka at hadith e ka transmetuar prej pejgamberit sa sa Fatime bint Qais, thon Fatime bia e Qaiset nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po pejgamberi sa sa ka treguar ngjarjen nga Temi Medani, thon se është transmetimi vetëm ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar një ngjarje dhe një hadith nga një shok i tij. E në këtë ka një dobi, cila është ai dobi? E, e hadithi thotë se prej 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 pre shkencës hadithi thotë se nga një herë dietarët e mëdhenj transmetojnë hadithe pe nxansave të tyre. Në këtë rast pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka transmetuar pe pe etemi me dalli që është pe nxansave të pejgamberit sallallahu Në shkencën e hadithe ka shumë raste të tilla, thonë, kur mësuesi transmeton pe nxansave të vet. Edhe kundër, thotë, sa i thon riwayat al-asagir an al-akabir an al-asagir. Transmetimi i të mëdhejve prej të vegjelve. Transmetimi i të mëdhejve prej të vegjelve. Kjo ndodh në në shkencën në shkencën e hadithit. E kjo hadithi do thot gjithashtu gjendet edhe në në Buhari dhe në Muslim nga nga transmetimi i Buhariras radhiyallahu an ky ky hadithi që përmendëm tani e Buhariras sa më shumë transmetues i më i madh i hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e ka pranuar Islamin vitin e 6, sipas ka ardhur në vitin e 6 sipas rrjetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ashtrimi me edhe ka jetuar vetëm me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në xhami dhe s'ka pasur as familja as tregtia as kurxha, edhe tërkon, e ka përcjell pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe ka i ka i ka tubu hadithat e pejgamberit sallallahu dhe i ka mbajt mend hadithat e pejgamberit sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka thën ka koth, kët hadith, se si transmeton Buhariu dhe Muslimi, na ta lexojmë në riwayatën e Buhariut radhiyallahu an. Ka thën e Huraira radhiyallahu an, ka thën qala unasun ya rasulullah. Hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Ka thënë, o Rasul Allah, o i dërguari Allahot, a do të shohim ne Zotin ton ditën e kiametit? A do të shohim ne Zotin ton ditën e kiametit? A të pysim besimtarët, a do të shohim ne Zotin ton ditën e kiametit? Pse? Nga se qëllimi i veprave tona, qëllimi i veprave tona, është për hatër të ftyrës të Allah, të që të ashojmë ftyrën e Allah, të që të arrimë kënaci në Allah, të që të arrimë kënaci në Allah, të është shi shikimin në fytyrën e Allahut subhanahu wa taala fa qal hal tudarruna fi shamsi laysa dunaha sahab au au hal tudarruna fi shamsi laysa dunaha sahab thot ka fam tham pejgamberi sahem kuptimi i hadithit thot a keni ndonjë penges a keni ndonjë penges që ta shihni diellin që ta shihni diellin atë kur s'ka në qiell ra A kuptot? Do të akeni ndonjë pengesë që ta shihni diellin kur në qiell nuk ka rre. Ose kuptimi tjetër i kësaj fjale të hadithit është se është transmetuar me dy dy forma të kuptimit të fjalës, ose thotë a shtyheni, a shtyheni thotë, a shty a shtyheni njëri një Thotë që ta shihni diellin atë kur në qiell s'ka s'ka rre, do të Dy kuptimet janë të ngjashme, thotë. Qalu la ya rasul Allah, Thot kan thon, "Jo o Rasul Allah, jo, s'ka nevojë." Ja thot, "As të shtyhemi, as as gjës na pengon që ta shohim diellin kur në në qiell nuk ka rë." Qal, "Hal tudarruna aw hal tudarruna?" Fi al-qamari laysa al-badru laysa uh, uh, lejl, uh, laylat al-badri laysa dunahu sahab. Thot, prab, thot, prab thot. A shtyheni apo a, ju pengon gjë që ta shihni natë uh, hënën, natën kur është 15, do të thotë nata uh, kur është hana e plot, nata e bedrit, do të thotë nata uh, kur është hana e plot, thotë, a ju pengon gjë që ta shihni hënën ose a, a shtyheni që ta shihni hënën kur është nata e plot edhe s'ka kur farash? Ka thon, qalu la ya rasul allah, ka thon, jo o rasul allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ka thon, fa innakum tarawnahu yawm al-qiyamati kadhalik. Pastaj thotë Pra e, ju thët, ju vërtet, do të shihni ashtu, Allahun Subhanahu ala ditën e gjykimit. Do të shihni ashtu, Allahun subhanët ta'ala ditën e gjykimit. Këtu pegamit e të asërën ka bërë përgjasim shikimin me shikim. Thën, shikimin me shikim, jo të shikuarin me të shikuar. Thën, thot, nuk e ka, ka krasu Allahun subhanët ala, hanën apo djelin me Allahun subhanahu wa ta'ala, mirë ka krahasu shikimin në hën edhe në qëllë, si kurse shikimin dhe kjo është parafërsim që njerëzit ashtu si që shohin hënën, edhe si që shohin djelin, në kur është kur ka kur është qielli i kthellt, ashtu do ta shohin Allahun subhanahu wa taala. Allah është është më i ngrituri edhe më i larti, edhe më i madhërisëm subhanahu wa taala, Allah na mundsoft që ta shohim atë. Yajma'u Allahun an-nasa fa yaqulu man kana ya'budu ja shay'an falyattabi'hu. Fat Thot, Allah thotë të bën njerëzit ditën e Kiametit, Allahu i të buan njerëzit ditën edhe e kiametit, e thot, kush, thot, ka bërë ibadet badet diqka, kush e ka bërë ibadet badet thot, thët, leta pason atë, thët, kush e ka bërë bër i badet dikë, thët, leta pasoj atë, thët, fe jetë të biru men këna ja abudu shëmse, wa jetë të biru men këna ja abudu lë kamar, wa jetë të men këna ja të tawagit, thët, e atëherë, thët, ata të cilët e kanë pasuar ë diellin do ta pasojnë diellin. Ata që e kanë e kanë e kanë bër ibadet, thotë që e kanë bër ibadet hënën, thotë do ta pasojnë hënën. Ata që e kanë i kanë bër ibadet tagutat, do thotë ata të cilët në bëhen ibadet në vend të Allahut subhanahu teala. Thotë ë pejgamberët e rrajshëm, zotrat e rrajshëm, zotrat e rrajshëm, pushtetarë zullëmçarë të cilët nuk udhë nuk nuk, nuk, nuk gjykojnë me do të nuk gjykojnë me me lista e Allahut me njerëzit njerëzit zullëmçarë thotë ata të cilët adhurohen në vend të Allahut subhanuhu teala ata të cilët e kanë e kanë e kanë kaluar e kanë kaluar do të e kanë kaluar të kufirin thotë ata i pasojnë i pasojnë pasojn të gjithë thotë ata bile kanë transmetim thot ata që e kanë bar e kanë bë ibadet kryqin shkojnë pas kryqit ata thot wa tabqa hadhihi al umma fiha munafiqun fiha munafiquha thot edhe atë thot mbetet ky ummet ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thot e bashkë me ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam thot janë edhe munafiqët e ummetit thot munafiqët ata të cilët janë jan shfaqur kin se jan besimtar mirpo zemrat e tyre dhe kanë marr veprat e besimtar mirpo zemrat e tyre kan pas mos besimin në Allahun subhanahu wa taala fa yatihim Allahu fi ghairi surati allati ya'rifuna ja thot pastaj thot Allahu ju vjen atyre në një form tjetër nga forma që ata e kanë njohur Allahun në një form tjetër nga ajo form të cilën në një figurë tjetër nga e figura që e kanë njohur Allahun thot nga se besimtarët e njohin Allahun subhanahu wa taala në bazë të emrave dhe cilësive të tij të cilat me të cilat na ka njoftë, Allahu dhe pejgamberi i tij ne e njohim Zotin ton, në bazë në bazë të emrave, edhe cilësive që na i kam su për i gamiri sallallahu alaihi usam, kuptohet, duke mos e përgjësu Allah s.p. me aske për i rëvët vet, edhe duke mos i, i, edhe duke mos i përgjësu, edhe duke mos i mohu cilësit Allah s.p. edhe mos i përgjësu cilësit Allah s.p. me cilësitë askujt për i rëvët të ti. Feje kulu e në rabbukum, thot, e thot, unë jam zoti juaj, fe na'udhu billahi mink hadha makanuna hatta ya'tiyana rabbuna fa idha atana rabbuna arafnahu thot thot ju thot aty un jam zoti juaj thot ata thon na'udhu billah thot jo thot strehohemi te allahu te allahu jem strehem ne edhe strehohemi te aj thot nga thot ky es dhani yn do te qendrojm ketu derisa te na vi allahu subhanahu taala na fa idha Atana Rabbuna arfnat, a edhe kur të na vjen Zoti hyn, thotë ne do ta njohim. Në këtë hadith, në këtë hadith gjithashtu ka për për është edhe një cilësi, Allah subhanahu taala është cilësia e ardhjes, do thotë Allahu ditën e Kiametit vjen, thotë vjen te robteve. Çysh vjen Allahu eden? Në adina kuptimi i fjalës vjen çfarë është? Çysh vjen Allah subhanahu taala? Nuk e di na. Çysh çysh vjen Allah subhanahu taala? Nuk e di na. Nga se në themi për shumë gjëra në dunjë që vijnë, po çysh vijnë ato kanë formën e ndryshme. Për shembull, njëri vjen, po çysh vjen mund të marr duke et, duke vrapu, duke et zhogas. Kjo është ardhmja, të gjithat janë ardhmje. Treni vjen, çysh vjen treni duke et për mi binar. Çysh vjen aeroplani, aeroplani vjen duke fluturu. Të gjitha këto janë ardhmja, po, ardhja, mirë po dallojnë në në formë. E se Allahu Allah, subhanahu wa vjen, Allahu adenai subhanahu wa taala fayatihum fayatihim Allah fi surati allati ya'rifun ja thot ahtar thot Allahu ju vjen në formën që ata e dinin thot sipas emrave të cilësive të ti tij që i kanë njohur duke qenë në dunjë thot fa yaqulu ana rabbukum fa anta rabbuna thot ahtar i ai thot Allah subhanahu taala thot un jam zoti juaj ai thot edhe robësimtar i thon ti e zoti jon fa yattabi'una thot edhe besimtarët e pasojnë Allahun subhanahu subhanahu wa taala

do të kalojmë të. Edhe kjo është kalim mbi xhenem, thon. Çka thon Allah subhanahu teala, "Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya." Thot, thot s'ka për juve askush, por vetë se do të do të kaloj në për të, S'ka do të askush për juve, për njerëzve, askush për vetë se do të kaloj në për xhenem, thon. Qëllimi është mbi xhenem, thot. Kjo është saktimi ja Allah Allahut subhanahu ثم ينجي الله الذين اتقوا وارزنا الله سبحانه وتعالى بس ايضا الله يشبطان اتا تصيرت كان جن كان يكان فريسو الله سبحانه وتعالى كان باس پس... كان باس تقوى الله وينظر الظالمين فيها جثيه فات اذا الان فات ثت... الان ظلم شارت الان جهنم فات ثت... كل كالوين اتا تس... سيلان ما كالو سيلان ما ما م... تخلو با الان براند ان جهنم Fë ju dhërabu gjisur gjahënëm, kala Rasulullah s.a.s. Fë e kunu ewele men ju gjizu, wa dua u rrusuli jau me idhin, Allahumme sellim, sellim. Thët, edhe unë thot do t'jem i pari që kaloj, që kaloj kët uh, si ratin, i cili është nbi gjahënëm, këtë, këtë uren e cila është nbi gjahënëm thot edhe duaja e pejgamberve at dit thot duaja e pejgamberve at dit thash allahumma sallim sallim thot o oh allah shpëto na allah shpëto nga nga xehnami shpëto nga xehnami wa bihi kalalib mithlu shauka saadan ama raeetum shauka saadan thot en xehnami thot mbi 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 urthat ka grepa grepa sikur grepa thot sikur thot sikur therra të mbret, si kur therra e një peme në, në e cina rritët në shkretë të tirë, e cila ka grepa edhe, edhe si therra shumë të, të, të mbret, atë e kanë formën e grepit, atë e këto e uh, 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 janë në, në atë urr thot. Thot edhe thot e kanë formën thot e pikamen sa thot a keni pa i ka pyet shokët e tij se nga se ata kanë jetuar në shkëtin dhe kanë njohur shkëtin thot a keni pa kët kët të, të, të therrat e këtij drunit që kanë në Saadan قالوا بلا يا رسول الله فانها قال فانها مثل شوك السعدان غير انها لا يعلم قدر عظمها الا الله فت اشتو ثوت اش اي ثرات اسا اي ثوت ين سيكور ثرات اك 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 ساي باما me që ka, që ka therë edhe, edhe ka, ka formën e grepi, thot. Përvecë se, përvecë se, thot, Madhështinë e asaj nuk e din as kët as kët tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Thotë madhështinë e këtyre grepave nuk e din as kët as kusht tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Fatakhtafu an-nas bi a'malihim. Fatakhtafu an-nas bi a'malihim. Thot, e këta grepa thot i kapin njerëzit, i kapin njerëz duke kaluar mbi kët urdhët në bazë të punëve të tyre, në bazë të punëve të tyre. Thotë. minhum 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 el mubiq bi amali thot thot prej tyre ka thot ai i te cilen e shkatron puna vete thot puna ti e keqe bos sebab qe ai të shkatrohet dhe thudhet në ne zjar duke kapur kta grepa te të, të cilat janë mbi mbi mbi, mbi uran e cila esh mbi jahanna wa minhum el mukhardal thot edhe prej tyre ka i cili coptohet nga kta nga këta grepa coptohet nga kta grepa mirpo allah o alem ndoshta shpëton thot ثم ينجو حتى اذا ف... ثم ينجو حتى اذا فرغ الله من القضاء بين عباده درس الله سبحانه تا تا دون جوكي من مسنا روفاتي واراد, واراد ان يخرج من النار من اراد ان يخرج ممن كان يشهد الا اله الا الله ا كوردون ثت الله تنذر تنذر غا زياري اتا تجلات أه të, të cilët kanë kanë thënë la ilaha illa allah dhe kanë dëshmu, la ilahe illallah, kanë kan dëshmu se vetëm Allah me rithon të adhërot, dhe se Muhammed s.a.s. më është rabë dhe i dërguar e ti, emar al me laikata e një khrigjuhum, fe ja bi alamati a thari Thot, edhe thot atër Allah i urtonë me laqet që ti nëzirën këta nga zjarri. Ti nëzirën nga zjarri, thot, zullumë qartë me këti umetin. të cilët kanë ba kan gjunahet mdaja, thot. Thot e atëher thot me laçet si çysh i njohin këta njerëz në xhehenem. Thot ya'rifunahum bi'alamati athari sujud. Thot i njohin për shenjave të sejdës. Për shenjave të sejdës që i kanë pas në trupat e tyre. Wa harrama Allahu 'ala an-nari an ta'kula min ibni adama athara as-sujud. Thot thot edhe Allahu ja ka bë haram zjarrit që të të haj nga biri Ademit shenjat e e sejdës. shenjat e sejdës ja kanë dalu Allahu subhanahu ti haj nga biri nga birri i Ademit. Fa yakhrujuna fa yukhrijunhum wa qad imtuhishu. Do të do të nxirrin ata nga zjarri thot, ata vetëm se janë ba, thot janë janë bë, janë ba shkrumb, thot janë bë shkrumb në xhehenem. Fa yusabbu alehim ma'un yuqalu lahu ma'ul hayah. Edhe atyre thot pastaj i xuhet sipri thot i hudhet sipri uji i cili quhet uji i jetës uji i jetës Fëjën butu në nabat e lëhabbeti fi hamili sëjl. Thot, edhe, edhe mbinë ata njerëzit, thot, mbin. Qysh mbin, thot, qysh mbinë, thot, fara, fara e pëmës, e cila është skaj lumit, skaj rjedhës së ujit. Pema e cila është skaj rjedhës së ujit, kur mbin, mbin e dobet, edhe e, thot, edhe e, dobet, e, e ndjeshme. Në atë mënyrë, mbin ato, uh, ato nga, uh, thot, kur, kur ti mbin Allah së trupat e tyre, pasi që i kanë zirë Allah së nga zjarë i gjahnamë. Wa jep rajulun rajullun muqbilun bi wajhihi ala nar fejekul. فيقول يا رب يا ربي قد قب قشبني ريحها واحرقني ذكاؤها فاصرف وجهي على عن النار فلا يزال يدعو فيقول الله لعلك ان اعطيتك ان تسالني غيره فاذا بيت ينيري بيت ينيري يفوندت يفوندت كامله فات اكو فتيره نكثير ان ياري فتيره نكثير ان ياري فيقول يا ربي Qad qash bani rihuha. o zoti im thot. Më ka munduar te imase, edhe më ka shqetësuar te te imase thot era e keqe e xehnamit. Era e keqe e xehnamit. Wa ahraqani dhaka'uha thot. Edhe më ka djegur, më ka djegur zjarri edhe flaka e xehnamit, më ka djegur flaka e xehnamit. Fasrif wajhi anin nar thot. Ma mund ma mundso oh Allah thot që ta kthej fytyrën nga nanën e kundër të zjarrit. Atë mos ta shoh ky vetëm duke e pa zjarrin, era shumë e keqe e zjarrit thotë e ka e ka e ka torturu tepër dhe ka mundu tepër thotë. Edhe flaka e zjarrit ja e ka djega thonë. E ka djeg. Fa la yazalu je yad'u Allah. Thotë edhe ai vazhdimisht e lut Allahun këtë dua. E vazhdimisht e lut Allahun këtë dua. Fa yaqul athat e Allah i thot, thotë mir, thotë mirë thotë nëse un ta jap ty ata që bëkërkon thotë ti ndoshta do të më kërkosh diçka tjetër i thot Allah subhanahu taala fequlu la wa izzetuk la wa izzetuk la es'aluka ghayra thot thot duke gaire thot thot jo pasha kranarin ton thot pasha madherin ton thot nuk do të lus as tjetër nuk do të lus as tjetër fe yus fe yusrifu wajhahu anin nar thot ai Allah thot atëher thot ja largon fytyrën nga zjarri thot mos të shikoj ندري تيمتا ثم يقول بعد ذلك يا ربي يا ربي قربني الى باب الجنه ثوت باستاي باستني كوها ثوت كنيري ثوت او زوتي ام او زوتي ام ثوت ما افرو ما افرو تدير جنة, جنه فيقول اليس قد زال لا تسالني غيره ويلك ابن ادم ما اغدرك ما اغدرك فتبقى. i thot atëherë thot më më mundso thot të afrohem afër derës së xhennetit thot. Thot Allah i thot atij thot o oh, o oh biri i Ademit thot a, a, pre, a pretendove parzit më herët se nuk do të më kërkosh asgjë tjetër më thot. Nuk do më kërkosh ë uh, asgjë tjetër thot. Mierit ti thot o oh biri i Ademit sa shumë thot i them premtime sa sa i pabesje kështu i thot Allah subhanahu wa birit të Ademit. Fa la yazalu yad'u fayaqulu la'alli in a'taytuka kethalik të s'aluni gajra, thot, e hajë vashdimisht e lutë Allah s.a. Vazhdimisht e lutë Allah s.a. E Allah i thot, pëndosht ta nëse ta e pi këtë, thot, që të të më kërkosh diçka tjetër, fe e kulu, la wa izzetik, la e s'aluke gajra, thot, jo, pasha krenarin tëne, pasha madherin tëne, nuk do të kërkoj ti asgjë tjetër nga ti.

e afron atë afër derës së xhennetit. E, e afron atë afër derës së xhennetit. Fa idha ra'a ma fiha sakata ma sha Allahu an yaskut. Thot atë thot kur e pa çka ka brenda në xhennet. Ky është jar jar xhennet vetë po ka ka brenda në xhennet. Thot heshti një ko, atë sa deshti Allah të hesht. Ky njeriu thot ka hesht atë sa ka deshti Allah të hesht ky. Thumma yaqul ربي ادخل ادخلني الجنه اي صوت فصايت او زوتي ام فوتنا الجنات او زوتي ام ما فوتنا الجنات ثم يقول أوليس ليس قد زعمت الا تسالني غيره ف انوك ما برمتوه ما هارت انوك برتندو ما هارت سنوك ما بيساش از يتر ويلك يا ابن ادم ما اغدرك اميريتي ام بيريا ادمت سا شو مي

fa idha dhahika minhu adhina lahu bid dukhul thot edhe ky thot vazhdimisht e lut Allah subhanahu taala derisa te qesh Allah subhanahu taala thot derisa te qesh Allah thot fa idha dhahik minhu adhina lahu bid dukhul thot edhe kur te qesh Allah subhanahu taala ather i lejon ati brenda ne te ne xhennet Fa idha dakhala fiha qila tamanna

fe yekulu lehu hadha laka wa mithluhu ma'a thot pastaj thot i thuat ati thot kjo es per te thot çka ka çka ke dëshiru do të jetë për ty thot edhe një e ngjashme me të thot plus plus gjëra tjera thot e buhari radhiyallahu an ka than wa ar-rajulu akhir ahli al-jannati dukhulan thot edhe ky ka than e buhari ra është njeriu i fundit i fshnjeriu i fundit i fundit i cili futet në xhennet وقال أبو سعيد الخدري جال قال أبو, وأبو سعيد الخدري جالس مع أبي هريرة لا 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 يغير عليه شيئا من حديثه حتى انتهى إلى قول هذا هذا لك ومثله معه قال أبو سعيد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك لك هذا لك وعشرة أمثاله قال أبو هريرة حفظت مثله معه أعتقد أبو سعيد الخدري خشين أولر bashkë me Ebu Hurajën kur ka treguar këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë Abu Saidi, i thot hadithin thot e shethe e kam dëgjuar dhon nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveçse në fund thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe 10 herë edhe 10 herë sa të këtë dunjaja thot Ebu Huraira ka thënë kështu e kam e kam mbajtur mend nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot edhe një të ngjashme edhe një të ngjashme me të ky hadith ky hadith madhështor është hadith ku tregohet tregon rahmeti i Allahut subhanahu wa taala me robt me me robt e tij thot Allah subhanahu wa taala tregon rahmetin e tij që ka me robt e tij edhe çka thon tregon se banorët e xhennetit janë janë ata të cilët i ka dhëruar Allahu subhanu wa ta taala me nderimin me ndërimin e tij thot edhe kush nderohet nga Allahu subhanu wa ta taala ai nuk do të pikllohet kurr edhe nuk do të mërzitet kurr edhe në të shihat begatia e Allahu subhanu wa ta taala edhe bujaria e Allahut subhanahu subhanahu wa taala. Antë shihet se njeriu i cili e ka pozitën më të ulët në xhennet, e shihni çfarë pozite ka. Ka vlerën thot, ka në xhennet sa 10 herë dunjaja çka ka pas të mira, ai njeriu i fundit që fund, futet në xhennet do të ketë do ta ketë atë problem aq të madh. E përsta Ibn Qayyim kur ka fol për për shkallat e xhenetit në në nunien e tij librin e tij të njohur, ka thënë wa ma fihim dani. Ka thënë, e më ulti pozitë thot në xhenet thot edhe s'ka tul në ta, thot në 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 xhenet te s'ka njerit me pozitë tul. Thot, është ky i cili e ka shpërblimin sa 10 herë, sa 10 herë dunjaja në xhenetin e Allahut subhanahu wa taala, na bëft Allahu të gjithëve. Pray, pray, pray. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.